Sot do të flasmi për xhenetin, kënaqësit në xhenet, çka ka përgatitur Allahu xhaleshanu për njerëzit banorët e xhenetit, ata të cilët kanë qenë korrekt dhe të drejtë me urdhat e Allahut dhe me urdhat e Resulullahit alayhisatu sallam. Mirë po, para se të kyçna direkt në xhenet, para yres në xhenet, tregojmë se disa dietar kanë përmendur se njeriu i ka jeton në 5 jeta, një 5 faza para se marrte faza e fundit e jetës. Qoftë për besimtar xheneti apo Allah na urit më kon jo nga besimtar, atëre xhenemi. 5 faza njeriu i kalon për marrte faza e fundit. Faza e parë quhet apo jeta e parë, jeta e krijimit. Jeta kur është kriju njeriu apo jeta e modelimit, ku je boti model që Allah ka jaratis dhe ka kriju. Kjo është jeta kur njeriu Allah e ka kriju dhe ka modelu për herë të parë si krijes, për të cene Allah u Gjeleshanu këtë fazë e ka përmen Kur'an, ka thonë u aith e kha dhe rabbu kemin beni Adem min dhuhurihim o dhurrijetahum u ashhedu e hum ala enfusim e lastu be rabbikum kalu bela shahidna en të kulu jome el kijameti inna kunna an hadhe gafilun. Përkujto o birja demit, përkujto o njeri, o insan, kur Zoti jot e mur besën për njerëzve, për birit ademit, kur e ka mor atere, kur ju kanë zinë nga kurizi i babës ton ademit a.s. Allah në ka mor besatimin dhe atë marveshën. O dhurrijetë unë i ka thonë u ashhedu ma la enfusim e lestu bi rabbikum, Allah ka thonë, kër e ka mërë dëshmijen kunder vetë vetës të tyre, kunder njerëzë nda i vetës të tyre, i ka thonë Allah, o ju njerëz, a jam unë Zotë juaj, e lestu bi rabbikum, krejt me një goj, kanë thonë, krejt me një frim, kanë thonë, bela, po Allah, ti e Zotë jonë, e Allah u pasi e ka mërë këtë përgjigjen për tyre dhe besatimin, kanë thonë, atërë, shahidna në të kule jo më lë kijameti, atëre, po dëshmoni ju për muhe, se unë jam Zoti dhe për këtë besatim, për atë ditë kur njerëzit ka më konë nga firet të pakujdeshëm që dojnë me anashkalu këtë ditë. Kjo është faza e parë, kur Allah në ka kriju nga kurizja ademit. A, ajo është faza e parë. Faza e dytë është, ajo e kërbishti që këna mësu nga, çdo gjë është njeriu në fundën e pjesës të shpinës e ka një asht, ajbu dhem, aty ku njeri kalon çdo kush për atyre nga ademi deri te njeri fundit. Ajo faza e dytë. Faza e tretë, njeriu kur del në këtë botë, në këtë dunjo që jeton 50, 40 vjet, 60, 70, 80, që ka thonë Resulullahi alayhisatu sallam, imri, jeta umetit e mosh mes 60, 70 apo 80 pakica për tyre që kanë mi kalun. Kjo është faza e 3. Faza e 4 është faza jeta në va, që quat berzah. E kalon këtë bot, mi po nuk shkon botën tjetër, re, ne quat jeta e varit apo jeta berzahit, ose ka më kanë varit bache për bache gjenetit, ose gro prej grope të zjarmit. Edhe 5 të është ajo finalja, jeta e përheqme, ose gjeneti, ose gjenemi. E, nga këto 5 pjesë, aje që ka jetën më të shkurë të ka jetë e kësaj dunjajës. Për këtë 5 jetëve që i përmina, disa vjetarë kanë thonë 5, disa kanë thonë 4, jeta më e shkurtë e jetës së dunjas, ku shumica e njerëzve lakmojnë mas së dunjas, edhe shlojnë zemër. Anë piktu e pes, më e pakta, a i menqmi e mera e që ka ibrin më të gatë, që ka fazat më të noja, që e ka që nuk i skadon a fati. E, ndërsa jeta më e gatë për këthej, këtë jetë është jetë e përreshme e pëpota tjetër, si do mos gjeneti për besimtarë. Andaj, për këtë jetë që është e përhershëm, shpeshe e këna përmeni këto dhejsa, duhet më bogati, andaj duhet më përgadit,
me bo zahire, me bo hazër gati, se e ditë është dite e gatë. Nëse për këtë dunja, nëse do me marrë dhe një uthtim të largët, që ndoshtë aja kushton me kilometat të tëra, besimtari pregaditët, e merë kuferin, i merë robat, i merë gjdo mjetë që ka i nevojitët, nga se do të thuje me një uthtim të largët, ndoshtë a do të neje me ditë të tëra, apo me javë. Po në krasim kjo me botën qeter, bota qeter shka, ashtë nuk krasot, aja ashtë nuk nërë tas njerë. E për këtë dunja, pasi duka më pregadit i shka, e me pas pasaportin, e pas pare me veti, e me nëse is mund, mi pregadit me shku tek mjeku, mi bo disa analiza, a është e udhës në me shku ka morë një thim që do të ne në përendim, apo të njipi, apo të dedaj, apo do të shkoj diko një një javë, dhe javë, e pet, ja, e pyt mjekun, edhe e të bo disa analiza, edhe të jabë disa sugjerime apo udhëzime, a me shku, a mos me shku. E me pas taj ban ato teshat, e robat, e hajet, e pijet, e ku di shka. Për botën qeter, Allah shumë e shumë herë, ma shumë do të mu ba pregaditje. E Ebu Dherri njënin nga sahabët, thoshte, a gjëroj une për një ditë të nxehtë, që të freskuna ditë në rinjallës. A gjëroj një ditë të nxehtë me vapë të madhe, për një ditë fladiti ditë të skiametit. Që sot, njënja duke përjetu, këtë muaj të Ramazanit, është muaj me vapë, me nxehtë e madhe. Kujtoj që të fjallë që ka thonë kësë sahabiju, Ebu Dherri radhiyallahu anhu, i cili ka thonë, unë agjëroj ditët e nxehta të kam dëshirë. Pse? Me vetëm qëllim ditën e kiametit që është udhimi i gatë, që kam qenë vapë madhe, a ditë Allah kam më shëndru në ditë të freskët. I thali dy rekat në errësirën e natës, a mas 12-ve, në 1, në 2, ose para sifirit më ngjë buk një gjysore apo një ore, i thali dy rekat në errësirën e natës për Allahut të malëtsoje errësirën e natës së varrit. A, e baj haqin edhe jep sadaka në një fukarajs apo jetimit edhe thëmë dhe një fjallë të mirë ose eshte për ditën e kiametit. Kjo dunjo që nga e shkurt, andaj nuk duhet më mërzit edhe më brengos edhe më siklitaf për këtë dunjo. Edhe nëse ki t'i shkam pronë që shumë lakmon, nëse njën dështon apo hum, nuk ka nevoj më mërzit. I dash mi unë, për nga mirë Allahot, e ka pas një deve, edhe ka thilat devën, ka sua, e ka pasem në devja. Ka qenë shumë i shpet kjo devja, që e ka shku gjithë mund devave tjera, mi po një dit për ditve, që kësoj devës, ja ka kalu disa devat beduinve. E shok të për nga mirë të a.s. ju ka arë shumë ranë për këta, qyshbe, devat e atyve, katunarve, atyve beduinve, pia shkojnë devës e Rasulullajt, edhe shka janë brengos, edhe kanë fillu diçka për pak me ragu. E në ato momente Rasulullaj kanë ndërhy, edhe i ka thonë, Allahu Gjeleshau në e ka bo liqë, dhe gjdo gjëtë të cilën e ka ngritur Allahu, e ka, ja ka dhonë vlerë në këtë botë, ama të njëtën ko, ata shka e ka ullur dhe e ka përbuzur në anën tjetër. Sa do që ka peshë këtë dunjaja, qovë vetura jote BMW-ja pa Mercedes-i, qovë shtëpia jote palati, apo shka e vila, një deti s'ka do në asaj, s'kisha u mërzit, mu përla me njerëzit, a, BMW-ja ime dhe ka shku këtë veturat ma adhës, po sot të shku ma, bat java ma, nuk e donë, a, qëfar shpije kam posë në ne, kur kush të lanqën teme s'ka posë, edhe ta është ati fillon më s'ka du ma, a, vjetrojt, shpija, kret, lagët e shivje, bora e nëzëtsia, nuk ka nevoj njëri me shlu zemër dhe shka, ose, a, mas asoj, se dunjoja shkon, a, për ata ka thonë Rasulullah e sëmë, me pasmet dunjoja që ka pesh, a disa ka pesh dunjoja, sa kraje më shkonjës, më në një misë dhe më shkonjë, që e kraje, krajën që e ka, edhe më në e vakë, sa peshon me janë, qëfar kemi të vlerë, qaqë ma shumë nuk ka dunjoja, a, qenit bindur se dunjoja, ma shumë nuk ka hiqë, andaj, hadhe dhe problemet që ka ndodhe në dunjo, mos i zmadhani, as mos i egzagerani, kuptoni një kështu realisht, a be, sa do që ki probleme, gale, mërzije, shqecime, i ju vjen fundi, kujtoje realitetin botës qeta të cilën, aja është ma e lezetshëm edhe ma e lumtur. Andaj, ku gjendet lumturia e plot? Se njerëzit lakmojnë mas e dunjas e arrojnë botën qeta se anina është knatësia ma e madhe. A? Knatësia ma e madhe është knatësia e rejtet, knatësia gjenetit. Lumturia është e papërshushëm. Edhe është lumturia cila është e përsursur,
që nuk mundesh me gjithë në dunja. Sa do mundesh me gjithë dhe një grujt bukur, sa do dhe një pasuri, dhe një duqan, dhe një map, dhe një bukuri, sa do, ajo merë fun, knacije për hershë, që nuk s'ka do në kur njerë, ajo është knacija e ajretit. E Allah në Kur'an shumë ajete në ka përmenë, edhe në ka bo me dije që na me lakmu botën qeter. Jo këtë botë, ka thonë, o ledhine amenu amilu salihat, ata të cilët kanë besu Allahun dhe kanë pas iman të shëndosh. E më pastaj kanë bo pun të mira, nuk kanë me vetëm se me iman, po duke bo pun të mira, Allah thot, se në dëkhilu hum gjennetin të gjërimin të ahti lenher, ne do t'i fusmi na për gjenete. Ata që kanë besu Allahun, me besim të pasër, nuk e kanë ndyt, nuk e kanë përly, a, imanin me shirkë dhe kufriate, edhe kanë bo pun të mira, Allah thot, kam i futa ta në gjenet, që rjidhin lumet, a, Khalidin e fije për gjithmon kanë benet, e bede, gjithmon, asë njërës kanë bedol për gjenetit, Wa'ad Allah haqqan, kjo është premtimi Allahut i vërtet, ta besoni, se Allah ka premtu se besimtar kanë me në gjenet për gjithmon, gjenet edhe lumet të mdoja, Allah i nabof nasib, wa men azdaku min Allah i kile, a ka fjallë më të vërtet, më të mirë se fjallë Allahut, Allah i fjallë vërtet, nuk ka të Allahut, rejnë edhe gënjështra. Pastaj me një ajet qëtër ka thonë, Wa'ad Allahu lmu'minina wal mu'minat, Allah i ka premtu muslimanëve dhe muslimanëve. Gjennetun të gjërimin të ahti lënherë, gjennetet të shumë ta, në të cenë rridhen lumet, a interesant i ka përmen gjennetet, lumet rridhen, Khalidin e fia në ata kanë me qenë besimdor për gjithmon, o mesakin e tojjibet në fi gjennet, do të kete dhe banimet të mirët të bukra, pa late, vila që synin se ka po, o gjennet i adën, edhe gjenneti që quët një gjennet e ka imen adën, jo pa latët që ka në të Londoni, a, Cambridge, ku e diqka, New York, heqë më slakmoni këto, gjennetet me imër adën në gjennet, a, o ridhuanun min Allah, o ekber, kënatësia Allah të është majë madhe se kjo, dhe ali kë huë elfozul adhim, kjo është shpërblimi dhe suksesi majë madhe për besim tërët. Ka thënë Resulullah a.s. gjennet i është më pranë nga të besimtarit, gjenetja është afër besimtarit, sa kërsa është lidza e kundrave, lidza, a e kënopi kundrave, sa është afër nda i kamës tane, a që është afër gjenetja nga të besimtarve, vetëm se duhet mja bojzmetin, me punu për më afru, për ta, sa dërsi jonë ka më konë uthimi jonë drejt gjenetit, që është finale e besimtarit, ku ata nuk ka dyshim në gjenet, stacioni fundit është gjenetja më shumë. A e diri si për ndëgon kjo uthimi besimtari për kësaj dunjas edhe për me shkun gjenet? A di që i do këtë qoshe i gjenetit finalja? Disa djetare kam përshut ka thonë si kurse një anije e cila hypin me njerës edhe aty qoshe a i qka marinari që uheq anijen, edhe kur t'hypë në aty filloj me lëndrum edhe i kalon ato brigjit e veta, mirë po e shenë qoshe se qa gjosh du të munalë. Sa do që lodhët, sa do që mënohët, fish me nësy që e shë, se atje ka me shku, kjo e largon për e brega me mërzia, thotë në të nuk ka me shku atje, e këtë mëria gjë, elhamdulillah ratohet edhe pushon për gjithë mërë, kështoj për në gjën kjo, besimtari, kalon, rinien, a, martesën, më pas taj pleqërien, edhe vetëm se e pret kam, e pret botën qeter apo gjenetin. Në ndërës këna kalzu, po që këna kaluat, temën, fletushkat, librat, logaritjen, pastaj urën e siratit, tash kanë gjenetin. Gjenetit pësë është lumëturia rahatia maj madhe. Kanë vetë një djetëtori kanë thonë, kur besimtari ka më rahatu, kur muslimani ka më koni qetë, ka thonë, kur ta lojë urën e siratit ma shpinës. Që të thotë, kur ta kalojë urën e siratit, u ka rahatu mu. Ma që atërë mu, i kekë gale dhe mërzijat më të mdoja. Para me no, kur të kalësh urën e siratët, në ato momente dhe në ato qaste, keme po, sa është e madhe dera e gjenetit. A, para më nëje, e kalë urën e siratët, ta është ka me të uje vetëm se dera e gjenetit. Sa është e madhe? Para më nëje, qëfar gjyre ka gjenetit? A? A ti kemi po njërët grumbullum për me hinë gjenet, grupe, turme, pale. A? A ti kemi po e Bubekrin, Omerin, Athmanin, Alijën radiallahu anhu me gjmëin, ati kime po dhe Fatimën, do të ashefshë edhe Merjemin a.s. Ati kime po dhe Ibrahimin a.s.
Do ta shifsh babën e pejgamberëve, kemi po Musën alayhis salam dhe Isën alayhis salam duke prit te dera e xhenetit. Dhe pse? Se nuk i japi dera e xhenetit kërkuna i pali cili kam jap dera e xhenetit kuna kam qenë. Kush kam qenë? Rasulullah alayhis salam i pari. Në atë moment pejgamberi Allahut kemi po se si nxiton i pari për me hap derën e xhenetit. Në ato çaste, pasi që ti e ndon me familjen tënde, vdekjet ka ndonë me familjen tonë, ti ki qenë varë. Allah e lem që sa mi vjetë se ki pa nanën dhe babën, e vlatë, farefisin, tezën, dajën, mingën, kushit, akrabat, farefisin, jarana, doslar, me mija, mija vjetë, a? Ti, para syve, qka? Atere, kemi po dhe me leqët, me laqët e Allahot. Kemi po Gjibrilin, a? Me laqët vetëm se, presin resht, saf me saf, edhe duke u urunë. Duke ja bo për hajrë besimtarve se po pregaditit me i në gjene. Ati ka më konë festa ma e madhe, banketi ma i madhe. A disa knatësi më thyrë dikush ti në fest, diku, na ka bo një darse me madhe. A shba shidet, knatësi e madhe. E ta përshkujnë tyje, e kur ta shifti me sytë tua, se qka presit, e qfar haje, e qfar pritje, e qfar muabeti, e qfar gzimje, e urime, kur thesh në shpe, më në është me qenis. Kjo nuk raso, qfar festa, qfar pritje e madhe, me la që ti urojnë. Jo ata që janë duke festu darsmën për hajt koft, emrite, Allah i ta ka mri imër, me martu e vladën, me përcet vajzën, kush me laqet, kresat më dashat, më pasar të Allah gjereshanu. Ata kanë me dhanë urime të mdhaje kuna besi, besimtarve. E Allah u ka bjefën atyve. O si ka ledhine të ka u rabbehum, ile lëgjennet i zumera. Allah i thotë, ata të cëtë kanë pas frikë Allahun Gjeleshanu. Ata që në dunjo ju kanë tutë vetëm Allahot. Së kanë pas frikë kurkuna. Janë munu mi respekturët të Allahot. Mi jo largu maksimalisht në lesat të Allahot. Këta njërës, me këto karakterë dhe me këto përshkrime, Allah thotë kanë më kanë grupe, tuk e pritë në gjenet. Hatta idha gja uha, wa futihat e bua buha. E kur t'ja afrohen dyrëve të gjenetit, kur t'ja afrohen dyrë gjenetit, ata do të hapën dyrë të gjenetit. O kale lehum khazën e tuha. E kur do të hapën dyrë të gjenetit nga rojtari gjenetit, kanë me thonë në rojtari të gjenetit. Qka kanë me thonë? Selamun aleikum. Paqja dhe shpëtimi Allah qovë bi juve, lumë për juve, knaci për juve, rahati për juve. Tiptum fedh khuluhe khalidun shpëtimi qovë bi juve, ju kene qenë njerës më të mirë, andaj hini edhe kemi në qenë për gjithmonë në gjenet. Njerëzit kanë më konë të rështumë, para derës gjenetit. A? Nëse një njeri, piktyve, është i vendosët gabimisht, e kanë vendosë në rështë fundit. Ka me shpejtu Rasulullahi a.s.m., ka me janë gjitë për dore, ka me thonë ti se ki këtu venin qështë, po ti këtu e ki venin për para. Pse? Nga se ti ki një mund dynja jetimit. Lumja ta të cëtë qkojnë, pranë derëve të jetimit, që ju ndimun jetimave, qoftë me fjalë buta, qoftë me ndima. Pse? Ka thonë, pejgamberi, a.s. une edhe ai cili kujdeset me jetimin, me mu ka më konë kështu në gjenet. Dë gjoni, e ka bo me gishta. A donë qëto dy gishtat, a mund është vetëm i prej. Por mdojshë nuk donë kur një këto dy gishtat. Kështu, ka thonë Rasulullah, ti me mu ki më konë në gjenet, ai që kujdeset për jetimat, qoft me fjalë, qoft me pare, qoft e qonë të mjeku, qoft e mërë një ditë në kere shëtit, nëse s'munë sa zgjo, ka thonë Rasulullah, vetëm me dorë me prekë, ndi kokën jetimit, zbutët zemra, ti pse, së shmësu jetimi, s'ka pas as nana zbabë, që dikush mja për këdhil kokën, ti vetëm se shëndron ka pozicionin si prindër në jetina. Kështëre, Rasulullah ka me shpitu pin funet, se këtu i ke venin ku, në fillim. A, ti ki afrun dim jetimave në dunja, andaj ti ki venin për parën safin e parë. Ti oj motër muslimane, a, që ki pas karakter dhe moral të mirë. A, ki ndëgjur hadithin e pejgamberit që ka thonë njerëzit, që kanë më kanë ma afër, rrethin me xhlizën e Rasulullajt, bordi ma i ngusht, e keni pata që e në kryetar, kanë bordin e vetat, grupën e parë, atë rrethin e parë. E Rasulullaj, a.s.m., rrethi i parë, ati bordi i parë, kanë më kanë, ata të cilë kanë me pas karakterin dhe moralin e mirë në dunjo, kanë më konë afër Rasulullajt a.s. Në ata qaste, kemi vërejt plot njërës, kemi pa gratë më të dërshme, gratë e Rasulullajt a.s. edhe gratë e sahabëve. Kur të vijaj qaste dhe i momenti, për më apë dere e gjenetit,
Rasulullah a.s. ka mu po, i cili ka mi qo safët, edhe ka me arrit e dera e gjenetit. Ati ka me trukit, nga brenda, ka me ndëgju një za i një melaqës. Ka me thonë, kush është e dera duke trukit? Ka me thonë Rasulullah a.s. është Muhammedi biri Abdullahut. E me lejë kumë brenda ka me përgjit që thotë, më ka urdhruar Allahu Gjeleshanu që mos t'i japi derën askujt për paratije, tyje, s'ka me urdh qeter, tyje ka më t'a qenë i pari, andaj Rasulullah a.s. mbi derën gjenetit, qka? Ka me qenë. A e dini sa është dera gjenetit e madhe? A disa është e gatë? Ka thonë për Muhammed s.a.s. dera gjenetit do t'jetë sa distancë mes Mekës dhe Sirijës. Pen Mekë, Siri, ju ha që keni qenë a gjelertë. Ju e dini sa kilometra ka? A? Po mas pakti i ka fër 2000 kilometra. Mas pakti. 1500, 1700, po 2000 kilometra. 2000 kilometra, qa që ka më konë dera e gjanë? Për banorët e gjenetit, e me gjitha ta, njerëzit kanë mështy për me hinë gjenet. Edhe përsa qa që e madhe dera, kanë mështy ndaj knatsijës të madhe që është gjenetit. Si të hapët dera e gjenetit, njerëzit kanë me nuhat erën e gjenetit. A? Ti o vëllai musliman, a e kino dhe njerë erën e gjenetit në këtë dunja? A? Ndërsa për nga mire, Allah ka thënë, aru me gjenetit në atët 500 vjetë lakë, për në dunja. Në atët. Njerës dhe mirë, i në atën kanë aromat edhe parfimet e gjenetit. Paraset njerës të hynë gjenet, Allah ka me fol me njerës pa ndërmjëcus, pa përkthys, pa tërgjuman. Paraset i të vendosish kambët gjenet, ki me dëgju zonin e Allahu Gjeleshanu. O banor të gjenetit, nga unë keni me pas 4 gjana. Allah i ka me thonë banor të gjenetit 4 gjana që sot njerëzit kanë dëshqini pas këtë dënja. Po këtë dënja si ka këtë të mira. Që ka me thonë? Keni me jetu, kur s'keni me vdek? Subhanallah, knatësi madhe. Fesh kur ta menojsh këta, knatësi madhe. Në dënja se ki këta, sa do që ki të mira, pasuri ki, shnet ki, evlat ki, kur ta menojsh e njerit ki me lanë, ki me dek. Se ki pas babe, nane, gjyshe, stargjesh, kanë shku, edhe ti ki me trasu rrugën e tyre, të mërzitit kja dunja. A, kur tish banor të gjenetit, Allah u për i drejtoj ka. Oj, banor të gjenetit, katër gjana. Një, keni me jetu ati, kur të keni me vdek. Dë, keni me qenë qëndetëshëm, kur të keni me sëmur. Edhe kjo është një mërësi e mabe. Se njerëzit, me pare nuk e këtë sëmundja. Smunësh, ashtu e ka caktuar Allahu, ta i ka të të meta defekte kjo dunjaja. Tre, keni me qenë të rrinë, kur të keni më plak. Katër, keni me qenë të lumëtur, asë njerës keni më mërzit, asë keni më idhru. Shere, me njerë pas kësaj, njerëzit kanë më la me një, me tek një lumë që qëtë nërul haja, lumë i jetës. Përse? A është një lumë i cili ka mi pastru njerëzit nga ndjenjat negative, urrejtja, gjelozia, hasedi, nga të këshijat, nga se kina thonë, nuk mund është më futë në gjenet, pa u largu ato smundjet e zemrës. Ndo një, mund është me pas haset, gjelozi, shokin, vlajnë, jaranin, akrabajnë, a, e a gje, pa u pastru nuk ka shansa. Duhet taj lumi me inë, mu pastru dhe të largon ato në dytësirat. Allah i ka thonë Kur'an e ka përshkut ta, o në zana, ma fi sudurim, min gillin, tajrimin tahtihimul anar. Allah thot, kena mja ek nga zemrat e tyre, nga gjoksat e tyre kanë urrejtjen që e kanë pas në dunja, e më pastaj do të futën në gjenetet në të cenë rridhën lumejt. Pastaj thot Allah në Kur'an, la esma'u në fije lëgwen, o la te thime, aty në gjenet nuk kanë me dëgju bezitat kota. Që dhe në dunja? Ka njerë prej mërzit se dunjas, thot, oqë, së në shkojmë me një vendë, vetëm muhabet thjesht, vetëm kohët, bëjmë muhabet, pa kur farë shije, pa kur farë, muhabet pa krypë, të mërzitin, gjenet, nuk ka besedat kota, asë fjalë që kanë, fjalë banale, pa fjalë që kanë përbojnë gjunaje, pa ati kanë meni illa kile, selamen, selam, vetëm, selam aleikum, paqja qoftë, rahatia, lumëturia, a, knatësia, komoditeti, vetëm kësi fjale, do të nishë. Valë, që kishe me bati për minë gjenet? A? E tash më të parashtu pyqen. E Allah e të ka të soktu më kanë banur e gjenetit. Që kishe bati minë gjenet? A? Që kishe lip? Që ashe oferta kërkesa jote? Autori thot, kër e pa ta pyqen një tri, i pa ta thonë, që kishe lip të në gjenet me pasin? A? Thot, minjen me pasin gjenet, kishe lip thot,
me vrapu. Se merak i vet hobit i është atletiqar. Po, diku qeter thot, valla kisha lip e kisha kërku në nënteme, fmit e mi, gruen time, apo njerëzit se i kam dysh dunja, mi njerë kisha lip atë në gjenet. Po, andaj Allah i ka than në hadith kutsi, kam pregaditur për robët e mi, shka syni se ka pa, shka veshje se ka ndëgju, as i ka shku ndër mend njerë menja, o zatë Allah në bëf nasip, shka syni se ka pa e, shka vezi se ka një kur njëra si fjallë, si melodie, si zbukurime, si shpreje, as menja, kjo radar jatë, nuk ka shansa me imaginu, shakon gjenet. Nëse një fmi i vogël, paranojtash, një shembull për gjenet shakon, nëse një fmi i vogël, a, i thuhet, se kena më dhonë dëpare, se cili për njeve, e paramenon se qaj fmija, nëse thot ju e, prit se ka më dhënë dëpare, me njërë neve në shkon men, maksimum, sa i ka më dhënë dëpare, pak, se fëmija s'ka pasuri pak, a? A nëse thot dhe një drejtori bankës, nëllu, se me ty kam pun, du me ty dhënë dëpare, shka në shkon dërme neve, se ky ka më dhënë, pak më shumë, ne me mija, në është me miliona, a? Se është, drejtori bankës, po më kënë dhe një kryetori shtetit, nalu se kam njetë më dhonë ty dishka një dhurat mave. Më një në shkanë në kokën tona se dishka me vlerë. Po pare më nëja Allahu Gjereshanu, kam ju dhonë juve shka syni se ka pa. Allah alem shka është ajseni, shka veqë se ka ndëgjuar. As mendja dhe zemra juve nuk ju shka ndërmen. Ha? Po në krasot kjo, me kësaj dunjas. Për ta këtë fjalë që ka thonë Rasulullah, sa Allahu Gjereshanu ka thonë, e bureja një sahabi për nga me të ka thonë, Nëse doni, thot, me ledzua la më mirë, qëta? Se shka kanë gjenet, Allah i ka thënë Kur'an me nëjet, Fela ta'lemu nefsun, ma ukhfi e lehum, min kurret i ajun, gjezem bima kenu i amelun, askush nuk e di se qëfar gëzimi janë shefta për ata të cëtë Allah i ka me shpërblin në dunja. Askush për neve nuk e di se shka kam shef Allah për neve. Ej, e ki por dikush kur do më të dhe një hedije. Edhe nuk të hefta dhënon. Edhe ti, di se, kuj ka më të shpërblin, dhe një që ka pesh dhe kimet, Allahu alem që ka pregatit i kam shef për besimtar, Allahu alem, anda javlen vallaj me punu për atë dit, javlen për atë gjenet, adhe në zet me agjeru, po adhe me falë në mas natën 20 apo 30 reqat, po me ledzu dhe ka 5 faqe, 10 faqe kuran, po me shku dhe minimu fukarajzbe, me shku dhe na për mezhlisat hajrit, javlen ka për atë dit, për ato gzimen dhe knacijet, edhe ato të mira që ka Allah i ka pregatit për kanë, për besimtar. Dha, gjenetina, do në një medit sa është e bukur? Shembull, sa vendre të buka i ki patin dunjo, ha? Sa vende i ki vizitua i ki bo zeret për dunjo, sa po? Nëse thuj kam vizitua Egjiptin, apo Libanin, apo? Po i ki vizitua, ma pa ma ki zeret se ki bo Amerikën, ha? Sa gjatë bukra i ki ndëgjuti në dunjo? Cili për nesh kemi ndëgjur dëni, kemi ndëgjur venet mira, apo muzejet bukra, kena ndëgjur dëni venet që janë me kulturët vetra. Ma dje, kena ndëgjur dhe universitetet dhe planeta, këna ndëgju për planetën e Marsin, Jupiterit, mirë po, jo alas këni ndëgjua për gjenetin, qëfar knatësijet mira ka, po, me gjithë këto, fantazije që imagino njëri, kjo kurgja nuk është krasim me, që ka Allah ka pregadit për kanë, për besimtar. Për me boni farë analize, këte adithi që Allah që ka pregadit për besimtar, Allah ka kam pregaditur për njerëzit, është interesant adithi, thot kam pregaditur, ka arë kjo folja në foljen e kaluar. Ko e shkua, kam pregadit, të thot, është pregadit, e ka për qëllimin se gjeneti është pregadit, hazër është. Thot, unë e kam pregadit, e ka për qëllimin Allahu Gjeleshanu, aj me dur të veta. Kjo në kupton se është një knaci, prekracive më të moja. Paramena vendet në ato momente në qasë gjenetit, ku vetë për nga meri Allahu që ka, ka me morë për dore, edhe ka më të afruar të palati i gjenetit që ka pregadit për Allahu për besimtarët. A? Nga se pejgamberi Allahut, Allah e shpalos se çfarë vepra kanë bërë besimtarët, andaj edhe i afron. Xhenete, çka s'ka përmend Allah në Kur'an? Allah ka përmend lloj-lloj knatësie. E, kur të mbrit shtep Allahut në xhenet, kur ta shih çfarë vile, se çfarë Allahu Allah ka përgatit, ke me met me gojë të hapur. Pa tekst, s'ki me di çka me fol. A, çfarë është e zbukurume? Ke me pasë, kanë kemi pas kumshi. Kime pas kushi Resulullahin, a, në gjenet, pa ka knacimat modhe. Pse, nga se ti në dunja e ki pasu traditën, urdra, porosit, kec, hapave të Resulullahit, normal se në gjenet kime pas
kush i kanë pejgamberin e Allahut. Ati është i ndërtuar pa Allahut në xhenet. Dëgjoj se çka ka thënë pejgamberi Allahut. Ndërtesat e xhenetit janë nga floriri dhe argjendi, nga ari edhe nga argjendi. Toka, si përfaqja e tokës e dhëjut, është prej misku, parafimi. Gurët janë prej diamanti, ndërsa qatia, platforma është nga arshi Allahut. Funi është më arshi Allahut, gjeleshan vë gjele gjelala. Jo vetën pa Allahut, dhe ambijeta, ka ndryshu. Ati ndryshon edhe ftyra jote ma. Që dhe profili, ka me shkëlqy ftyra jote. Allah ka thënë kronë, inna lebrare lefi naim, me të vërtet njerëzit e mirë që kanë pa punë të mira, ka më kona për knatësit e gjennetet, alel era i ki janë dhurun, ka më kona për në për ato vendet, në për ato kultukët, vetëm presë, sikur patrona dhe gazda, tari fufi vëgjuhim, në drëtë naim, në ata, kemi pafë se ftyrat e tyre kanë me shkëlqy me dritë mave. Shere? E Allah ka thënë kanë, u gjuhun, ja u me idhin në adhyra, në dit, ka me pas ftyra, qka? Ftyra që ka me shkëlqi. Ila rabbihe në adhyra, duke shiku zotin e vetë, vetë me shikujnë Allahun Gjeleshanu, ftyra alo ma shumë e nur, alo ma shumë merë, qka? Dri. Me një dit tjetër ka thënë, pejgamberi Allahut, njërës dhe pa që kanë me inë gjenet, kanë mu kanë, kanë mu dukë, sikur se hana e plotë. A? Ati do t'inë, pas tyve, kanë minë njerëzit të cilët kanë me shëndrit sikur se ylli i shëndritshëm, sikur se ylli që është në qiell, më pastaj në xhenet kanë me pas krahar prej arit. Krahar prej arit. Gjersa e tyre, çka? Ka më kanë era parfym. Gjersa sa që tonë dëna, në vjen era e keqe. Ndërsa gjersat në ajret kanë më kanë nga era parfymi. Edhe Allah ka më frymëzu, çka? Frymëzu për me bë të spi, sikur se kryet frymarrja. Frymarrjen ka me bëtë të spi. Gjdo frimarja, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilahi illallah, wallahu akbar. Qëfar apsire ka, banor të gjenetit. Gjenet, banor të gjenetit. Qëfar apsire ka? Sa parcel, sa arto ka me pas. A? Ta shkëna me shyku. Thot për nga meri, a.s. njëri qëli, ka me pas apsire më pak gjenet, është aji njëri qëli, ka me pas palatën me hetë sa nimi vjetë në kamë. Para më në nimi vjetë në kamejt. Sa kilometre shkojnë atë njërë jëtë? Qa që ka me pas palatin? Kush? Maj pakti i fundi banori i gjenetit. Va, sa pëjmë mund më kanë për edhe këti palatit? A? Sa pishine dhe bazen të atë ka me pas? A? Sa stadiume dhe lumen? Allahu alem. Allahu alem, banori fundit. E kërë kanë dëgju këta, shokët e Resulullah, a.s. e kanë pëjtë, oj, durga Allah, nësë është kjo njëri që ka me pas apsirën në gjenet, njëri ju mëj pak, banori i fundit, apsirë që ka shtë madhe. Atërë, njëri ju cili ka me pas gradën matë madhe në gjenet, qëfar apsirë ka me pas? Thot, knatësia mëj madhe, apsirën matë madhe, që ka me pas banori i gjenet, që është mëj lartë i gradët, është a njëri cili ka me pa Allahun Gjeleshanu gjdo në drejkë dhe në darkë. E se për mallohë për shpia, për vatan, për palatë. Gjdo në drejkë dhe ndarë ka me pa Allah në Gjeleshanu. Knatësia ma e madhe që njëri mo i aron knatësite e ajrejtit. Wa idha rejte, thëmë rejte në imen, wa mulkin kebira. Allah ka përshunë kuran ka thonë, ndodhë që kur t'i hepsh, kur t'a hedhësh me sy, kam gjenetin, kime po lumet edhe kime po mbretërit e madhe. Qëfar pa Allah të Allah ka përgatit për kanë për banor të gjenetit. Në dënjo, ki jetuar me skamje, edhe me mjerim, kur sot gjenet jeton i lumtur dhe gëzon mbretëritë pa kufishëm. Po, ka orë me një ditë, ka thonë për nga mesem, ka me marë Allahu njërin e kësaj dunjas, i cili ka më konë në gjenet, banori gjenetit. Mi po dunjas ka pas me angras me pje dhe ka pas s'ka mje vutje. Ka me marë qatë njërin, a marë banori gjenetit. Ka me futë Allah në gjenet shpet, aqë, pak, sa që le sylë mësil, njëri u vetëm pak, do të futë, do të nëzire, ka me thonë, o, robjen, në dunja, që shki kalu, a ki pas s'ka mje mjeri, asë njërë, thot. Jam koni raqëm. Ai cili ka qenë banor i dunjos, që ka pas i qitë, që ka pas pasuri, shka s'ka pas, mirë po, funë në konë zjarë. E Allah ka me mërë këta, do të futë në gjenem një qasë. Dhe më pas të e thotë, oro bjen, dunjo që shki pas, a ki pas të mira, kur s'kam pas, zëtë. As një të mirë se kanë gëzumë. Pse? Ajo e ke që a i retit, jaron këtë të mirë të kësoj, se dunjos. Shoqërin në gjenet, kanë kënë me pas shoqërin në gjenet. Një ndër probleme më shumë të shka pa Allah, po qonë, sot njerëzit shka, është
edhe dëshira, edhe hobët të ndryshme. Apo, nëse një njëri ka me kërku me lutë futbal, du një, me shok i ki, do me dalë dykon, i thuhajt e dalë, në basë që e delë piknik, e ja, di shka bajmi, sundërimi në disa orë bat java, këtë po shka, unë e du me lutë futbal, ke që të thëtë, ja, du me shku në bazen. Sundë gjeni shka, gjutë për bashkat, du një, me shokin, që e ki jaran edhe dost. Mirë po, ndë gjoni, në ajret në rëshojnë punë. Pse? Nga se në ajret, këte ka njerët ka një zemër, njëjtë. Me një goja në me një zemër. Thot për nga Ameri, a.s. zemër të tyre do tjenë si një vetme, pa pasur mos marveshje dhe urejtje. Një zemër ka me pos këtë, s'ka me pos gjëluzia mos marveshje. Po, nëse njërin nga shok të tu, në gjenet, ka shprej një dëshirë, këtë shok dhe familje tjetë kanë mjë bashkanjit maksimum masaj. Nëse ti ki dëshirë një futbal, këtë që kanë mjë futbal. Nëse ti do me shku në bazan, këtë, asë njëri nuk të aprish, se s'ka mos marveshje ku në ajret. Ka thonë Allah në Kur'an, lehum ma jeshe u në fihe, u aledejna me zid, aty kanë me pas qka donë zemën atyre, edhe kanë me pas ma shumë. Qa është ma shumë? Kanë me pa Allahun gjeleshan në gjele gjela. Banorët e gjenetit kanë me mundësu Allah me realizu gjdo dëshirë. Po, nëse dikush për tyre ka dëshirë me ftu kanë Rasulullah në dhe shokët e vetë ndrejk, apo ndarë, Allah kanë me mundësu ketë veqirëve. Kur bëtë banorë gjenetit këtë atësima e madhe, ki qefë Rasulullah, hajde Rasulullah të unë ndrejk, e bubekë ndarë të une, o bilat nesër të kune, knatësi ma e madhe, edhe nuk i dhrodu gjelesan askush. Kjo e thiri, unë s'më të me thiri. Se nuk ka gjëlozin në botën qëtëm gjenet. S'kan gjëlozin me zvete besimdar. Asesi, kanë më kanë një zemër të dashur. A, njënë me qëtër, kanë mu dashur. Pas të e thot për nga mirë allot, e ka përmin në hadith, në gjenet, egziston një trek, një pazar, apo një qarshi, e mbushur me foto të bukra. E, nëse një burë me grune vetë, shëtisi në këtë pazar, dhe ju pëlqen njëna për këtyve fotove në qarshije për pazar, mund me inë mrejna edhe me shëtit sa dush. Teja foto. I mundësot qdo knaci në botën qeter. Në adit tjetë dhe thot për nga mirë allot, për banot e gjenetit, ka me fry një erë. Ka me fry një erë e veçantë. A, qdo dit gjumaz. Qdo dit të gjuma, fry një erë. Kur burat dhe gratë, kthejen nga tregu dhe pazari, ju kthehet në një bukurie pa përshushme edhe burit dhe grujës. Buri ka mi thonë grujës, qenë ke bo shumë e bukur, edhe gruja e këthen burit, edhe ti pasha Allahun, qenë ke bo shumë buri eshëm. Nga se, atje vetëm se, vinë knatësijet më të mira. Nga se Allah ka thonë, lehum ma jeshe unë e fije, o le dejna me zid, ati ka shkaja, këja ka dëshirë, kanja edhe dëshirë ati. Përsa, gjdo se në shkalipët, ati ka. A është e mundër që njëri ju më mërzit në gjenet? Asese. A mërzit e njëri në gjenet? Jo, vëllaj, asë njerë. I në asabër gjenet, jo mëllë, fi shukë vëllin fakjun, Allah ka thonë, banur të gjenetit, qka? A ty, vetëm se kanë më knoqë. Ka më kanë zandë me knacit dhe ratit. Po, hum vë ezvajhum, ata bashkë me gratë e tyre, fi dhilalin ala al-eraiki muttekin, kanë më kanë me gratë dhe fëmijët e tyre në nënhijen të mbështetur nëpër kolltuke më të larta, ku në xhenet. S'ka mërzia. Innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula, ata të cilët kanë besuar Allahun dhe kanë bën punë të mira, kanë më kanë nëpër xhenetet, kopës të xhenetit janë të firdausit. Khalidina fiha, na ti kanë më kanë përgjithmonë la yabghuna anha hiwala. Asë një nuk kanë dëshirë më largu me bënë ndryshim. Se, s'ka mërzia. Për ta nuk kanë dëshirë me ndryshu. Qatë ti do me ne? Po, ne mërzimin këtë botë. Apo, pse, se knacit e kësaj botës janë të kufizume. Apo, hajë, pijet, shëtitjet, me grujen, gjdo sen, qka? Mërzitës, s'pë ma që kjaj. Nuk pa gjithmon pasur, nuk pa gjithmon ores, nuk po pije gjithmon, nuk dile gjithmon, vetëm e dalë të qaj kopshti. A, në ajret, gjenet nuk ka mërzia. Pse? Çdo ditë ushqime të ndryshme. Çdo ditë pije të ndryshme. A kemi pas se knacit janë nuk janë të kufizuar ku në botën tjetër. Banorët e gjenetit nuk mërziten në gjenet, apo janë angazhuar me knacit të pakufishme. Asnjëherë. Andaj ka thënë Rasulullah, ela sillat Allah ghalia, dini se artikulli i Allahut është i shenjtë. Ela sillat Allah xhenne, malli i Allahut është xheneti. Është i shtrenjtë me vlerë, andaj nuk mërzitet. Një ditë Rasulullah alayhisatu sallam i ka vetë shokët e vet. A është i përveshur dikush për juve me fitu xhenetin? Dikush për juve? A i përvesh krahët, a është i gatshëm me fitu xhenetin?
i cili është i pa fund. Pasha Allah, unë thëtë gjenet i shkëlqen, drita ti shumë shkëlqen, edhe bëzulik i ka të njëra, palatët të larta, lumet vërshojnë një pas një, frytët janë të pjekura dhe stolit të ndryshëm. I thanë shok të Rasulullajt, ne jemi përveshur për me fitu gjenetin. E i tha për nga mërë Allah, thuni insha Allah, nëse donë kush, Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Më pastaj me hadith tjetër, i drejtojtë Allahu Gjeleshanu rëve dhe, o rëpë të mi, unë jam i knaqër me juve, po ju a i një të knaqër me muhe bandërët gjenetit. A dëshërënë të ishka prej meje, o rëpë të mi, kërkoni se une kam i adhonë gjdo sen. E qka kam e po? Ndërko që rëpë kam e kërku që Allahu për me po, kjo kam ju mundësu. Po, do t'i mundësuot, kjo kam u kanë knaqësia ma e madhe me po Allahu Gjeleshanu. Për ta thot, Ebu Sejt dhe Khudri ju thot se për nga mire Allah ka thonë, o Ebu Sejt, kush është i knaqër me Allahun për Zot? Kush është i knaqër me Islamin për fe? Edhe Muhammedin si për nga mire, që ki njëri ka merituar gjenetin? Ebu Sejti u abit në kjo tha, ama për sërit e njerë, o i dërgurë Allahut, që dëmë honë, raditu bilej Rabbe, o bil Islami dinen, o bil Muhammedin, a.s. Rasulin vë nebijen. Kush është i knaqër? Kush është i knaqër? Me Allahun për Zot. E, është i knaqër me Islamin si fe, edhe me Muhammedin si pejgamber, thot për sërit ma, veç kësaj, një vej për qeter, e cilë e shton 100 grad në gjenet, distanca mes këti, edhe ati është sa distanca mes qirë dhe tokës, e cilë është kjo vej për, oj durgë Allahot, kam përashtuar, ka thonë, gjihadin e rrugën Allahot, për banorte e gjenetit. Andaj, ka vej pra shumë që njeri në futin gjenet, as ka thonë pejgamber Allahot, ai çelë kërkon dituri, shkon na për mëxhdisë me ndëgju fjalët e Allahut, apo shkon mësoni një shkencë që është dobishëm për shoqërinë. Ka thënë pejgamberi Allahut, "Men salaka tariqan yaltamisu ilman, sahala Allahu lahu tariqan ila al-janna." Kush merr rrugën për mësoni dituri, Allahu ka më jalë çu rrugën për xhenet. Ti që kjo më ngutash në fjalët e Allahut, në fjalët e Rasulullahit. Në dituri më të cën ditë të më punu, ti vetëm se e ke lecu rrugës për xhenet. Se kjo rrugë të madhrojnë edhe me laçet. Rrugës që shkon në xhami, më mësoni dituri, në shkencë do bëshëm, a dhe zë me laçet, ka dalë e nonin atë shpejtësinë e vetë, si respekt dhe nder për ata i cili kërkon mas diturijës. Pastaj xheneti fitohet edhe me punë tjera. As ka thonë pejgamberi Allahut, xheneti ndodhet nën kamt e nonës. Çfarë thotë? Nën respektin e nonës. Po e respektove nonën, dihet se mo xhenetin e ki para syve. Është interesant se kur do të futet banorët e xhenetit në xhenet, kam një dukje dukshëm. Ha? Secili prej neve kur kam në xhenet, nuk kam një dukje diçka e panjohshëm. Kam një dukje sikurse e njohshëm kjo, ha? Kam në xhenet sikurse i kujtohet se çtu ka lindur, çtu është rritur. Allah ka thënë Kur'an, "O yudkhiluhumul jannata 'arrafaha lahum." Kam në xhenet, edhe çka? Kam një dukje e njohshëm. Po, secili prej neve i kujtohen sinet më të bukura kur kanë i vogël, po. I kujtohet kur ka lujt, ku është për la, ku është dëfry me shokët e vet, a? I kujtohet ato, kur nuk jaron, edhe kjo i dohet nostalgjia më e madhe, jetën e vet nuk jaron. Ashtu xheneti kur do të futesh, ka më të duk, sikur se e ndiki xhenetin. E ki po më erët, ki neti këtu, që ashtu është Allah e ka bë, pamin e xhenetit. Va, sa kushton një metër katror vend xhenet? Pa sa kushton një metër katror në dunja? E, a gjo, sada, shtrejt. Pa mukon bregdet, mukon qender, e sa kushton një metër katror në xhenet? Lirë është. A? Dy rëqat një falë namaz, e fiton mi njerë një parcel në xhenet. Me piku latë, vetëm për Allah, me dhonë sadaka, mukon shka këti, me mor një tri prej rrugës, me fut gjami, ti ki fitu Allah, lem sa kotë metër katror në xhenetit. A? Andaj ka thonë për nga mirë Allah, gjdo pëjmë në xhenet, e ka të rungin prej altanit. Gjdo pëjmë në xhenet, e ka të rungin prej Allah, prej arit. Pasta ka me fry një flat në pejme të gjenetit. Gjethet e të cilve kanë me sjedh një farza të melodijës që se kanë dëgjuar kur njerë banor të gjenetit. E banor të gjenetit kanë thonë, këta kur së kënë ndëgju me arët, o Zot. Allah e thot, ka diçka me e bukër se kja. Tha, cëdha është ajo? I thot, o Davut, ledzoj nga jetët që të kanë zbrit të ju e nga zëbure. Filon Davut i më ledzu, aqë bukër sa që këto banor të gjenetit kanë mu mahnit, o Zot. Kurs kina një zonë, matë bukër, matë mrekulloshëm. Fatë Allah i ka ala matë bukër se kjo. Se dhe, i thuat, ja Muhammed, ledzon nga surët të Taha.
kur ta lexoja Rasulullah alayhisatu wassalam, atëra s'ka më po diçka më të mrekullueshme se kjo. Thotë kjo kanë më e bukur se Davudi, e ka më të bukur se kjo. Thotë po, atëra Allahu xhaleshanu lexon vet suratul Rahman. E kur ta ndëgjojnë s'ka kanë pas zon, nuk kanë pas zon më të mrekullueshme që kanë dëgjuar, edhe kanë mu befasu. Kanë mu befasu. Xheneti o vëllezër të dashur është origjina jonë, që ti kena vatanin. Ta dish se baballar ton Adem e selam, edhe nana jonë Ava, që ti kanë zanafilën. Andaj në kena më këthi, në këtu ina, qka? Tu ina mësafir, gërbetina. Pa tjetër du të më këthi te vejnë jonë. Ati pa tjetër du të më taku me kanë me pejgamberin e Allahut. Kur të na qelin dherën, kur të takojna me Ebubekin, me Omerin. A gje, këna citë noja, edhe me këta do të përfëdoj ka funë jam, gjëhet ka dhe bukuria, ka gratë të bukura. Edhe kjo është, pra ta tritë të cëtë, lakmojnë mas vajzave të cilët i kanë të ndaluar me shiku rrugës. Që, vetëm që ata që e ka ba Allah, Allah, me shku me kërku si burat, me e tërkuj dherën, edhe pas taj pranari, baba, vajzës të jepa, të repëndyshe, shumica të rinë të na vetëm se lakmon. Dhe gjithë se gjenet që ka, ka thonë për nga mirë Allahot për bukurit e gjenetit. Sikur se një bukuroshe gjenetit, që qëtë hyrije, emat e kanë hyrije, vetëm me zbulu një bojnë e gishtit, kishë me ndryqu kanë këtë botën, edhe s'kishë pas nevoj asë për dilë, asë për anë. Hyrija, kush e gjenetit. E Allah ka thonë Kuran, inë në nësha, në unë në nësha, ne e kina kryuar me një fond të bukur. Fë gjallë në hunë në ebkera, i kina varë ata gratë në ajreqka, beqaresha, urubën e trabe, të një moshe, atë dashura me syuve, li ashabi, li emin, për kanë? Për banorët e gjenetet, ata që kanë qenë të gjathë. Jo për shdo kanë, ata të cilët, e kanë posë një qajnë të shtëpia, edhe kanë shkuna për gratë e uja, për ata nuk janë pregatit të këto gratë e ajretet. Jo, asese, këshërë, bile, këshërë dërësanë, i ka përgatit Allah me pamje edhe fizionomi bukurien tërhecet, të manit. Sa që, ka thonë për nga mire Allah, i shifët palca e kamës grujës edhe nësë është mbështet me 70 fustane. Për kanë, pa ta të cete ka një të syrin këtë dunja, e ka rujtë ndirën e vetë. Qëra? I ka përgatit banor të gjenetit 33 vjetë, një moshe. E ka përmenë thotë, kam i ka janë gratë të bukura. Që thotë bukura? Gratë kanë asë mençurie edhe mishtrie që mi të rejtë burat e veta që të grotë janë në gjenet. Ku shumit atë rritë, kanë që mu martu me dëni vajzë e cila e të rejtë, që ka atë artin e të rejtës burit. E Allah i këto i ka pregadit për kanë për banorët e gjenetit. Edhe në fund, Allahu Gjeleshanu me këta e përfundojme, kura Allahu Subhana wa Ta'ala i afrot robëve banorëve gjenetit, thot, o banorët e gjenetit, sot ka marrë ju vizitu juve zjarët. Pra dhe thot, bani gati për vizitën e Allah të madhërushmit. Me një kanë mu pregadit, mjetët e uthimit, edhe kanë me mri me një vend, ku kanë mu vendos kursia Allahut Gjeleshanu. Rëth kursijës kanë mu vendos kanë mindera, rëth e këth prej drite, prej floriri edhe prej argjendi. Ndërko që janë duke pritur, del një drit, ju shfaqet për atyre, a është drita Allahut Gjeleshanu, që e ndryqon këtë gjenetin. Syt e tyre, njerëzve, kanë më fokusu pas kësaj dritës. Këtë njerëzit syt ka kjo drita, Allahu kam një full, kam një thonë, o banorët e gjenetit, selamun aleikum, paqja qovë mi juve. E ata kanë një akthi kur ta shofin dritën Allahun, kam e thonë, Allahum e ente selam, u aminke selam, te barek te jadhe lë gjelali wal ikram. O Allah, ti e paqja, prej ti e vjen paqja, o Zot, i lartësuar qofsh ti, se me të vërtet i madhëruar dhe i bujar dhe fisnik. E Allah u kam i pyjtë, o banorët e gjenetit, ku janë ata që më kanë adhëruar në dunja, pam pa muhe, kanë falë namaz, pam pa, kanë besu, pam pa, kanë agjeruar, pam pa, sot është dita e shpërblimit, pra ndaj më kërkoni prej muhe se kam ju dhonë. Të gjithë kanë me kërku qka, që Allah o tjetë i kënaqër, o Zot prej tje, dojna vetën tjesh razin dhe i neve, o Zot tjesh i kënaqër, mës tje i dhruar. E Allah i thotë, sikur të mos e i kisha kënaqër me juve, sikur të mos e isha i kënaqër me juve, unë e sot nuk i kisha fut në gjenet. A, pra ndaj kërkoni diçka tjetë për pas kësaj. A tërë i thojnë, o Zot, në mundëso më të pa tyje, e Allah u kam jadhan këtë mundësi, pas e që t'jen kënaqër, edhe shka,
kur ta shofin Allahun Gjeleshanu, kanë mjaru këtë ato knatësi tjera. Allah zë dëshër, kjo është finalja për kanë, për ata të cilët i kanë përvil kratë edhe kanë bërë punë të mira. O Zot, na i bën nasip gjenetin. O Zot, na bën të mundshëm punon na punë dhe vepra që na afrojnë gjenetin. Na bën nasip të jemi na bën dorë gjenetit, edhe familjet tonë, edhe prindërit tonë, edhe të dashurit tonë, edhe miqtë tonë, Allah na bof nasip të takojmë me pejgambert Allahut. Ti kemi kushti shok të Resulullahit. Ti jemi shoqërinë më të mirë, të pimi prej dorës ti nga uji që u therret. Allah i shpërblet për ndajimin, na i bën halal. Walhamdulillahi rabbil alamin.